I pesh videoqezës së rëshinin Dom Gjergjmeta ka përcjell një mesazh të fortë për situatën e vend, a i rëndi disa nga problemet e shoqërisë shqiptare që nxorrin e pa dhe pandemia. Unë do kisha dash një shoqëri shqiptare më të vetëdijshme. Do kisha dash persona që mos të thojnë hajtë se ka kaluar ajo punë, tash të shohim vetëm drejtardhmes. Me pa drejtardhmes është shumë e rëndësishme, por një ardhme nuk mund të ndërtohet mbi një të kalume të pavetëdijshme, sepse është si me ndërtu në rënoja. Është si me ndërtu një shtëpi në themele të brishta. E themelet i përkasin të kalumes. E ndërtimi duhet bëhet mbi themele të mira. Një pajtim vjen edhe nëpërmjet një vetdije më të fortë. Pajtimi duhet se zban për këtë që ka ndodhur në vendin tonë, por duhet edhe të shikojmë drejtardhmes duke pa mirë se çka ka ndodhur të kaluar. Dom Gjergjmeta angrizorin për fenomenin e kriminalitetit në vend ku thekson. Gjakmarrja nuk e shoh një problem në Shqipëri, nuk mund edhe ta stigmatizojmë shoqërinë shqiptare për këtë fenomen në një farë mënyrë. Unë shoh kriminalitetin. Kriminaliteti është një gjatë tjetër që është i bazuar mbi interesa ekonomike, mbi pushtetin për zonat caktume të kriminalit apo të kriminalitetit apo të zonave në cilat kultivohen bim narkotike, të trafiqeve të ndryshme, për arsye të sundimit të paligjshmërisë, të korrupsionit. Unë këtu e shoh problemin më të madh sot, sepse gjakmarrja unë aktualisht nuk e shoh një problem, edhe sepse statistikisht ne s'kemi njerëz të ngujum, mund të jenë shumë pak faktikisht. Kurse problemet e rendit janë në Shqipëri, ndoshta kjo ka ndodhur edhe për shkak të kaosit, konfuzionit që ka krijuar qoftë edhe pandemia që po kalojmë këto kohë, por qoftë edhe një kaos social që është pak planetar, por edhe këtu në Shqipëri sidomos është edhe më i fuqishëm akoma dhe nuk po japim zgjidhje ende. Për këtë ai ka një apel. Apeli është ky që ne duhet i kushtojmë shumë rëndësi marrëdhënieve me njëri tjetrin. Duhet i kushtojmë shumë rëndësi në këtë moment të shëndetit mendor. Pandemia po zbulon disa pandemi të tjera, varfëria, papunësia, problemi i marrëdhënieve ndërfamiliare, dhuna në familje, abuzimet e ndryshme me gra dhe me fëmijë, korrupsioni. Kjo pandemi po i nxjerr pa akoma dhe më shumë konfliktualiteti politik që unë kam përsërit disa herë, që është një gangren për shoqërinë shqiptare. Dhe fatkeqësisht nuk duket se ka shenja se do të zbutet kjo gjë. Dhe shpresojmë që të kemi një këndvështrim pak më të gjan rreth këtyre problematikave që po nxjerr në pa pandemia, që kanë ekzistuar, por po dalin akoma dhe më shumë pa. Kështu që duhet shikojmë me shpresë drejt të ardhmes, por duhet edhe të kurojmë marrëdhëniet me njëri tjetrin dhe sidomos kemi një vetdije sociale pak më të fuqishme, pak më të fortë. Mesazhet erdhën pas një aktiviteti artistik që u zhvillua në Shkodër.